Po bëhet nën e dy binjakëve. Kinta Ismaili publikon fotot e para me bark të fryrë. Ajo së shpejti do bëhet nën. Ginta Ismaili shumë shpejt të mbaj në duar binjakët e saj. Lidhja e saj me biznismenin turk, usta, mbajt e fshet për një kohë të gjatë nga ajo. Por duket se dashuria atyre ishte shumë e madhe pasi nuk i ndau asgjë, madje as distanca. Gjita e Gintës është vendosur tashmë në Turqi, pasi atje pushion ditët e fundit të shtatzanisë së saj. Për lajmet e fundit të showbizit shqiptar, bëni subscribe kanalin të Matëna. Dihet tashmë se çifti në fjalë është në pritje të binjakëve, të cilët shumë shpejt do të vijnë në jetë. Pra këtë lindjes, Ginta ka bërë një set fotografik pra mburit të saj, ku shfaqet në barkun e saj të rrumbullakosur.